Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Vëllezër të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhnuar duke falenderuar, sepse Allahu lutet edhe duke falenderuar. Mos harroni këto, që është më rëndësi me ditë. Lutet Allahu edhe duke falenderuar. Kur thoshti elhamdulillah, ti edhe duke lut Allahun xhalla xjalaluhu. E lusëm Allahun dhul xhelal duke falenderuar që na ka bën musliman, që na ka mundësu të jemi në rrugën e tij në këto troje, në këto vende tona. Inshallah Zoti dhul xhelal na ruan islamin, na ruan imanin, na ruan identitetin tonë kombëtar. Thuni amin o vllazni, se është ditë xumaje, nuk i dihet kujna i pranohet. Inshallah Allahu dhul xhelal e pranon edhe të njëjtën ku bereqetin e shton. Përshëndetje dhe shumë selamet i adresoj për vullën e pejgamberisë, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është dhe do të mbetet pejgamber i mbar njerëzis. Ai nuk është pejgamber vetëm i arabëve, ai nuk është pejgamber vetëm i persianëve apo i turqëve apo i filon nacionalitetit. Ai është pejgamber el alemin. El alemin nuk do më thonë krejt njerëzve, po ma shumë krejt botrave, krejt bota bimore, shtazore, e gjinore, njerëzore, krejt e kanë pejgamber Muhammedin a.s. E tash të lumt janë ata të cilët e pranojnë edhe nuk e refuzojnë, ju nënshtrohen dhe e nderojnë. Të mirët janë ata të cilët e refuzojnë, mos kufshim kur tyne, ja Rabbel Alemin, sepse ato Allahu e ka gradu, Allahu e ka ngrit. Pejgamberin a.s. nuk ka pasur njeri, që thot njeri, e që kur e ka po, e që nuk e ka dasht. Thotë Abu Dharr el-Ghifari, kur erdha në Mekë, më dollën përpara armiqt e pejgamberit a.s. Edhe kur më dollën, ja nesën me folë zi e tërë. Tha, me ngu njonin, e me ngu tjetërin, tha, mu hedhë kemenja me shku edhe me mytë Muhammedin a.s. Aq propagand të ashpër, idhët për Muhammedin a.s. Sa që ma mushën menën, me gjitë pa mokë në vesh, që mos me një ato. Subhanallah. Atë shumë, se plesë të një kena post të meqëm, ta shpo këthejna të të renon. Kanë thonë, 2 pa shpirt, 1 pa kryje. 2 pa shpirt, 1 pa kryje. Pse haqjiler, pse plesë të nërum, edhe gjematli të respektum, pse kanë thonë këto? Se ka njerë që janë pa shpirt, a i zije të rren, a i gjithë që ka është gjendje me bo, veç ty rahat mos me të lonë, veç ty rahat mos me të lonë. Edhe kanë thonë ples 2 pa shpirt, 1 pa kryje. Allahu dhul xhelal na mbrov për kësaj situate. Edhe thotë Abu Dharri, thotë i mora, thotë pa muka, ta i vnëva në vesh. Tu e bo ta vofin, pe shë, tha, ama nuk e nisha që ka thejke. Pesho, ama nuk e nisha, kanë pejgamberin a.s. Pesho, çfarë borri. Tash, kër e sheni njeri cili Allahu dhul xhelal i ka dhonë burnillak, i ka dhonë urë, bukuri, trimni, guxim, sy e lexon që ky nuk den me rajt. Jo me të rajt, po nuk den me të rajt. Edhe me automatizëm tha hjeka pa mukat për i veshit lak. I largova. More pse une me menu me mete huja, tu konë zoti mi ka dhonë mete mija, pse mërë mi a dhonë mete mija me qire dikujna, kalzëm ti mu. Pse mos me menu me mete mija, qëri ti Budherli? E Budherri vetë se ka menu kështu, drejt, Allahu dhul xhelal ja ka mundësu mu bo sahabi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe me automatizëm, veç kur ka dhonë selam Muhammed a.s. Të gjitha barjera që kanë qenë mes ti edhe pejgamberit a.s. të gjitha e në shkri, me automatizëm. Si kur dili, kur del, a mundet okulli me rezistu dilit, aq ka mundësi
e pa vërteta me i qëndru për bol të vërtetës. Kështu vllazën të dashur. Edhe e pranoj islamin. Kështu vllazën. Kështu ka ecë dini islam për para, sepse dini islam është e vërteta Allahut. E vërteta Allahut nuk ka tjetër. Allahu dhul Gjelal ka thonë Kur'an dhalike bi anna Allahu huwal haqqu. Thot dijeni o njerëz se Allahu është e vërteta. E Allahut është e vërteta. Islami është i Allahut. Thot wa annahu ma yad'unahu min dunihi huwal batilu, kurse ata të tjerët të cilët i adhurojnë tjetër kënd pas Allahut, dijeni se është batil, është e kot. Ata mundën mi lulu, ata mundën marketing të furt me zbukuru. Mirë po, e kot është e kot, o vllazër. Nuk mundet aja ty me të mashtru. Një njeri i cili e kon në shpirt, e kon damor të gjakut fjallën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam. Aj në amen të Allahut dhul Gjelal do të qëndron stoik para gjdo stohije, para gjdo fryme e cilat tenton me të lëkundë pe parimeve të besimit islam, ato veç kanë mullodh, atë ti kanë me ndiku pozitivisht. Pse? Se ti keme qëndru edhe duke u rrymu, tash ato rrymat e ideve të devijante, ato frynë vllazën, ato kanë mundësi me fry, ato përplasen. Mirë po, shkëmbinjet juve për ju pës, a ka mujt një shkëmbë të cilin Allahu dhul Gjelal e ka kriju prej ditës të parë. Llogarit e të na nuk e dina so vjet Zoti dhul Gjelal për so pejsotit e kur i ka kriju Allahu, që so vjet ata shkëmbi goditën, edhe erna të ndryshme përplasën me ta, a kanë mujt ata me alon shaj, absolutisht. Kështu është besimtari përballë çdo stuhije të cilën armisht e frynë edhe tentojnë ty me të largun për rrugës të Allahut. Pse vllazën? Sepse ti je me Allahun. Ti je me Allahun, ti je besimtari i Allahut. Përmendet atje në historinë islame vllazën për dietar, vallahi historia islame është e begat, qëllën dush për judhë, ndoshtë në kohën e Muhamedit alayhi salatu selam, ku dush këqyre, ato gjenë burni, gjenë trimni, gjenë guxim. Hajde shkojmë kohën e tabemve, hajde vllaza shkojmë kohën e dietarëve të mëdhej, se Imam Ebu Hanifja, se Imam Ahmed ibn Hanbeli, se Imam Maliku, se Imam Shafiu, se Imam Bukhariu, se Imam Musliu, se Imam Muslimi, se Imam An-Nawawiu, se Imam Ahmed ibn Tejmije, Sheikhul Islam ibn Tejmije, ibn Hajar al-Asqalani, shumë djetar, me qindra, mija djetar, ku dush, e qelëm, deri të historia të porëve tënë, të pleqve tënë, ama ku dush të cili do hero, hape, dhe shiqa, kime po njët përbasht e kanë. A e dini cila është modestia për Allahun dhe trimëria për të thonë të vërtetën dhe për të vdek për të vërtetën. Këtu barazohet. E nuk ka mundësi të ndrohet. Çfarë do situatë, çfarë do rrethone, në këto dy pika kanë mu taku të gjithë. Sheikhul Islam ibn Tejmije ka jetuar në një kohë vllazën ku mongol tatarët kanë pas fuqi tepër të madhe. Fuqi më e madhe edhe tek këngët e vjetra të popullit tonë, pleqve tonë, është përmen tatari e morë dhe vesh. Do mund aq ka pas fuqi të madhe, ai tatari zhvillu kohën e Sheikhul Islam ibn Tejmis. Edhe vllazni nuk kanë mujt me rezistu muslimat një pjesë e tyne janë detyru me unën shtru para tyne. Edhe që kanë thonë djetartë, hajde po dojnë atash këta ushtartë, cilët janë jo besimtar, me sjellje tëna, me vepra tëna, edhe me thirrjen tënë, këta me po çka është Islami. Edhe kanë po brenda një kohe komplet ajo ushtri që u kon okupuse, ju mbo musliman. Subhanallah. Kjo nuk ka ndodhur një herë, një jetë kjo ka ndodhur. Edhe me të regjistruar ja. Mas një kohe sprovohet musliman prej një pushtetari, ai ishte i katërt i meran prej mongolve, veç sa kish pranu fen islame, ama këto dallaveret e këto zullumet, halot si kishin ndërprej. Islami pranu pa,
mirë po praktika, drejtësia i mungën të shumë. Edhe qohen i madhe i vogël me shku për djetarëve dhe hoxhallarëve të asoj kuhe, me shku i ka thirë mretin takim. Edhe shkojnë, kur shkojnë udhës ja bëjshin kolegët, Shekull Islami Ibn Tejmis, për i zetë zotit, mos fëllti, se ti me fëll, kë na kur njëve. Na kur! Du të mja po rafsh, me limu fejun, s'ki qa me bo. Qërë që o të bo halakom. A kë gufajke, gufajke. A kur hinin mërana, tha, janisën ata me livdu, u që u kë, tha, mos me kon takimi im me Allahun ditë kiameti. Wallahi, tha, dhe në ty të kisha livdu. Po, tha, qka i thamu në Allahut, kur takona në ditë kiametit, që në zullumqare kum livdu. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, luftën që e dënë Allahu mas shumëti prej besimtarve ti është zullumqaret me i thonë sy. Kjo vllazni është lufta, kulmi, ajka e gjihadit me i thonë zullumqaret në sy, nale bre vllase gabim e ki. Vetë me thonë gabim e ki, o vallahi gabim e ki. Normal, përdori fjallorin e mirë, përdori këshillën e mirë, mosës bën, haramo kjo, jehin hak. Allahu dhul gjelal nuk e dën njeri i cili quhet pesh. Allahu dhul gjelal nuk e dën një njeri i cili është buk për mës. Allahu dhul gjelal nuk e dën zullumqarin. Allahu dhul gjelal e dën njeri unë besimtar, e dën të për udhën, e dën të për ullën para madhënisë ti. A e desa këzot Allahu kur në shenë neve të për ullën para ti, kur qohemi e morëm të këbirin filestar, thujna Allahu Ekber, Allahu është më i madhi gjelle gjelalu. Nuk ka problem o vëlla që nuk hedhet mrapa e që nuk i drejtohemi Allahut e që Allahu mos na i zgjidh ato. Edhe të dashurit e mi, ju shtrohet drejka, tonë tha hajshin, vetë Shekull Islami Ibn Tejmije nuk hajke. Edhe tha këm mrejti tha i këqërke tha, atër tha, e pse tha ti tha nuk po han ushqimin tem, tha a nuk po takona, ja tha shumë i shishëm, ka thone shumë jam edhe und, por thot kur e bëj men që këtë ushqim ja u ke marë pa drejtësisht tha qytetarve, edhe fshatarve, edhe ju ke bo zullum, tha une nuk umoj, tha këtë ushqim bark me shti, thot se une thot jam besimtari Allahu Gjelle Gjelalu. Edhe filloj me këshilu, filloj me udhëzu, filloj ajetet me ja prezentu, hadithet me ja tregu, filloj ai mreti veç e këqërke, këta tjerë uzishin, njoni tjetër të theshin veç kur të jep urdhnin, kyll zullumqari, koka e ti, gjoku i ti, teshat neve, ka mënaj për ly. Atëherë të dashur të mi, ju dha, tha shkani, edhe të njëjtën ku, ata që ishin afër ato, edhe prej anës ti, qërëti, kur je i drejt vlla, kur je i vërtet, pasha Allah edhe për anës ti të atyne, që ishin për krasë në mbrejtë zullumqar, fillun me shpërit dashamirësin dhe i djetarit. Fillun me dasht, fillun me pyt, fillun me shpërit dashamirësi afër ti, edhe thani, jo, tha ti me shku në shpe, se ishtë dikun 80 km larg Damaskut jetëj ke Shekull Islami Ibn Tejmije, po tha, na kena me të shu. Kurse ata tjerë që e bëjshin rafsh, ata metën komu këthy. Edhe udhës ishin zatet, subat, pasha zëtin, krejt, helo që i kishin bo, krejt, senet ja u kishin morë, sas edhe gjybet edhe shallat ja u kishin morë. Tha i lidhën vortha me shallat. Ishin me pa kapuqa dhe pa gjybe, ishin ordë në gjami. Ti bënu i drejt, si kur aja Gërgaluqja, që aja diplomatja Serboslavis, që i në qëmej këta tënë, ta diplomant tënë një jërë, që i tha ti, ku e ke morë lejen më ordë nuk e bë. Nuk diti me i kalzu. E pejktushët e në mësej që ashtë doshtë me i thomë. Unë e lejen e ku morë në prekaz të Adem Jashari në 88-ën. Pa, në prekaz e ku morë në lejen. Në vitin 1998-ën është doshtë me i thonë asaj Bërlablicis. A që që ku emnin? Qështu vëlloj dashtën? Bënu besimtari Allahut.
edhe bëhu burr, edhe mos ju tot shkaut, se vallahi të mirën ai sa dën ty. Sa do që ti e përgdhele, dëne, afrane, për afrane, tonin e nënqëman, ja, nuk bëhet aja pun heq. Na zullum nuk jena i bo kërkujt, ama drejtsin, duhet me thonë, njoni tha, po më vjen mërzi, tha, që po më thu. Wallahi, thash të vjen mërzi që tash, para se mu foli qinia, po para se me thira këshomi, ka me trota man. Ki me thonë, alhamdulillah, ja, rabbel alemin, që më tha, që duhet me thonë drejtsin. Nuk bëhet vllazën, tu e abo rafsh në njëni tjetrit. Se tu e bo rafsh, e tu mos u afru, tu mos e thonë drejtsin, ne pastaj e hupum ritmin, e hupum hapëm, o gjemati dashtën. Edhe më të kalumen, jenë bo disa gabime, për të cilat që ato gabime pastaj neve për na kushtojnë të dashurit e mi. Kjo është shumë e vërtet. Shumë e kemi shtrëngu, sidomos në aspektin e gjinisë femërore, ama shumë e kemi shtrëngu, plesht e tërë, me çdo respekt. Kjo është realitet. Po këqyre ku kanë ardhur bijat, edhe mesat edhe stërmesat e tyne. Për shkak se mesi nuk është mojt. Nuk bën me shtrëngu. Aty ku e kalon Zoti lirë, lesh lirë. Aty ku e kalon Allahu dhul xhelal fort, cili e qashtu se ti nëse tenton me projektive që prish, se nuk dente. Atje përmenet në histori të dashurit e mi, kjo është tash në histori kombëtare. Ju e dini, unë kam qef juve me ju ofru histori edhe pej fes, edhe pej kombit. Për shkak se të dyja lidhet besimin në Allahun dhul xhelal. Një beg i madh, ky muhabet para 100 vjetë. Beg, ama kur thuhet beg, ka gjani në hitë madhe të një venit, ai në administrim tina. Edhe ai kish pos 7 djem. Hak hyqmeti Allahun, djalin e ti, të modhin e kish pos sakat. Zoti e kish falë, pa dur e pa kom. Edhe tha, u rritën djemt, erdhkuha mu do, tha djemt, i fërkëjshin dur, tha këta 6 tjerë, tash vend si mu do pasunia në 7 hise, ndohet në 6. Pse ky kur punu s'ka, se dhe me dosh me punu, ky s'ka mujt. Pa dure, pa koma, punohet. Nuk punohet. Edhe tha, u të bum pleqt në atë ko, edhe e dajtën pasunin krye familjarit në 6 hise, dikur para se mu zgot, tha, dëra, tha, mu bo për hajrë, tha, mu bo amini i duas, atëher u që tha, këj burrë, tha, am lehjani bre burra, tha, unë e veç një fjallë me, tha. Tha, unë që gjendit që jam pa dure, pa kom, tha, Zoti ka caktu për mu, unë nuk e kom zgjedh. Zoti ka zgjedh për mu. Qëre, Zoti ka zgjedh për mu. Mi po thonë që ty në vllaznive të mi, tha, që të martu me kanë fëmi, e kanë nipa e stërmi e stërmbesa, mesa stërmbesa. Vesh një tha, po du mi ju garantu. Kër ju shku këtha këta mi punu arat që në larë pihtuit, ka 2 ore, ka 3 ore, kanë mungu besa, ka gjysdite, ka bo vakia, që në këthy heq pe i stanave. Thët, kur ka ardhë nëj dilingji e haramgji, e ka tentu me hi mrena, edhe kanë thonë vëlla këtu s'ka kanë moshkujt e shpis, edhe hygjëm me hi mrena, kur e ka një zonin tem të rapazan të ëdës atje tu këllit, ata nuk e kanë ditë që së mu durë së më punojnë, as nuk e kanë ditë që komët nuk mojnë, po zoni kur ma kanë një, tha ka thonë që ikni se ka kanë burat këtu. Thëtë me qka motët kja? Ako pasuni, thëtë që e pagun këto. Atër kajtën, tha tonë, tha, edhe dajtën pasunin prapë në shtatës. Kështu vllazën të dashur, besimtar, nuk duhet mu gu të vlla. Nuk duhet, o vëlla i dashur se kena me dek. Kena me vdek, sikur ati djetarët që i bani vaki, një prej djetarëve, këtë në këtë të sodit, nuk është këtë lasht, atash kjo është në këtë sodit. E thëtë vërtetën edhe i dhënëhet aji. Kreju i shtetit, i dhënëhet, pse thëtë i dhëtë më thonë vërtetën, edhe e akuzojnë drejt edhe në litarë. Quhën njerës, hënë e dë nuk onë kënë gjëfësia, hënë e dë nuk onë, o vllazni.
E quhen me këqyr, me gjetë njerëz, për me zbu dënimin, me pështu djetaren. Mirë po, ky mreti thot, nëse ai kërkon prej meje folje, veç me shkrim, s'ka nevojë këtë folje me po kërkush. Veç li të ma shkru një folje, kërkim folje, në letër, thot, unë ja foli dënimin prej vdekjes, ja kthej një dënim tjetër. Edhe shkojnë, i thujnë këti djetarë dhe vallaj, billaj, tallaj, që ky gisht me dorë djathtë, unë nuk e kam, thot me që ky gisht në dorë djathtë, që kur thot në të jotë, eshhedu an la ilaha illallah, edhe do të me që gishtin, eshhedu an la ilaha illallah, u eshhedu anna Muhammedur Rasulullah. Thot nuk vënën imza i bjen me nënshkru, nuk vënën imza, thot këtë letër, bërë menja këshin pas shkru edhe tjertë, veç këj me nënshkru, të pak të me dhonë gisht, thot nuk bjen imza, munuën, tha, fund, tha shkojnë, tha ja bin familjen, kur ja bin familjen, tha, i bëj kjeri gjenë, tha, kruja burret, po jesin fëmija jetim bre njeri, ku jes une, ku jesin fëmija, pa qëtë të të gjishtin, të të nomi nuk bon, që farë sprove, subhanallah. U munu me fjallë me bindë, tha burri grunë, kush që e bindë nuk ka, atëherë fund të i tha një fjallë. Tha dy eja, tha të më rrotullohu. Une nuk e ndraj mendimi, thët brefisnike, e kom bon jetë për i zetë zotit. Mirë për thët ty për du me të bindë diqka. Me bo vaki, gënë me vëme, që shfar përgjigja i ka thonë. Me bo vaki, thët, me bo vaki. Unë e pëvnej imzon, pëvnej gishtin. Edhe para se me dalë, thët, të dera e burgut, më rrugë, thët, infrakti, pi kanë zemër. Qëka i thëmë zotit unë? Qëka i thëmë zotit gjelle gjelali hu? E kështu ma mirë, thët, është me qëndru, së të ik, e faqe bardhë, e qyshe ka shkru zotit gjelle gjelali hu. E kështu që vllazën të dashur, kërkesa e dinit islam për neve, si shqiptar, si besimtar, këto troje, mos më uzbraps, mos uzbraps një vllazën, kërkone ndihmën e Allahut, edhe qëndroni si besimtar, sepse vetëm duke qëndru si besimtar, zotit, ati kof shumë falë, ne mundemi ti qëndrojmi besnik fjalëve të zotit, ti qëndrojmi besnik porosive të pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe të njëjtën kohë emanetin e shahidave, insha Allah, do ta çojmë në vend. Wallahi ladhim, do ta çojmë në vend. Elus Allahun xhalla xhelaluhu, që të na udhëzoj, e të na drejtoj, e të na bashkoj, e vendin tonë Allahu dhul xhelal të shpëtoj prej çdo konsensioni të mundshëm që bëhet pa drejtësisht, tradhtisht, ja Rabbel Alamin. I lutemi Zotit, ti lutemi Allahut, që ta përmirësoj Allahin, që rëvlazën është derë gjak i madhë për këtë vend. Mos harani, është derë gjak i madhë. Haramet neve na i kanë qorru sytë, na i ka shordhu vesht, na i kanë trubullu mendje tëna, harami, ju betëna në Allahun, na i kanë qorru sytë, o vllazni, është derë gjak i madhë. Gjitha ta shahida që i ka dhonë kjo shqiptari përmise 125.000 shahida prej vitin 1925 prej se u qumë reti për këtyne trojeve tëna, e deri në vitin 1999 125.000 shahid për të fitu në lirin deri në vitin 1999. Mos e harroni këto, mos e harroni të dashurit e mi, 125.000 shahida jënë vëra, pa u bo 100 vjetë. Edhe vllazën të dashur, shumë ato lukë, ato nana tona, ato gjyshe tona, kur i kam për cilë, djemë të tyre për me shku, në vitë frontit, atini që kanë thonë, të gjitha, pa përjashtim, me një fjali, janë pozicionu, Allahut emanet o birë. Të mardën, kesh një të pame, me pani, një luke e cila kështë ndru jetë nona shahidit Haradin Bajrami, fshatin Reze, komuna Lipjan. I vllai tina dha hoq, u qunë kam, shumë emocionu, edhe na emocionu. Tha,
Kër nga dollë lutha në 3 djemë, unë tha kom dollë me gjithë gru. Gruja jam, thanë vitë frontit është vra. Edhe vllai jam, thanë vitë frontit është vra. Ta peshe, tha që djallë, tha 3 vjet I ka posa, kur ma kalon gruja. A ishë bo burë tash, mashallah. Tha nona, tha na ka thonë poni pëtë mi. Për që të po me tha që e orë, tha nona, tha, na ka thonë, tha poni pëtë mi. Në manet Allah qëftë, tha, besimi juj, imani juj, gjaku juj, dhe insha Allah, tha, e armja juj. Kër u kry lufta, tha, u këthym, po vetë, tha nona, ku është Haradini? Dhe tha Luke, tha ka mor Allahu dhur gjelat shejt. Para se me dek, tash, mas 20 vjetë, para se me dek, tha I thash, oj Luke, oj non, tha po ki që valo me jetu, ja tha ma shumë, tha po kam që, tha me shkudhat e Haradini, me shkudhat e djo. Tha se bod me juve kom ne, tha po do me shkuat. E kështu të me menu të partë të unë, të me menu populli jënë, se ka qa pesh jena që e njeni tjetërin të dashërit e mi, si uj ki jena të e pa, jo si vëllah. Allahu na përmirësoft, e na drejtoft, nuk ecet kështu. Unë kam drejtën këto fjalime I thonë, kam drejt për I Zotit, kam drejt për pejgamberit a.s. e kam drejtën për shahidave tunë. Eja Gurnalaci atje që I ka thonë ati diplomatit tunë, ku e ke morë lejen ti me hino këbë, ajo është dosht me thonë, e ko morë lejen prekaz të Adem Jashari 98-ën. Na e kena morë lejen atje. E morë dhesh. Ta mëm me qëndru besimtar. Ahmet Delin të dashurit e mi, kur e burgësën Sërboslav Qetnik, qëka ju ka thonë? Tha une, tha, shkinqen, tha nuk e nja, gjuhën sërbe, tha nuk e nja, ama shkaun, tha e nja. E nja, sa o trathar, e nja. Kjo shumë e vërtet. Mirë për punë të tëna, atë që jenë të përlyme me gjynohë, sa që ja kemi ka përcuja dhe atyne. Po, vëllohi, ja kemi ka përcuja dhe atyne. Ja pëse ata po ecin, vëllohjam, se po punojnë. Na, jena të morë me njëri tjetërin, të munu me rëzun njëri tjetërin, të munu me shkatru, të munu me humbë, me azgjësu, a leta dim të gjithë, pa këto jemi hisetar të gjithë, dykush ma shumë e dykush ma pak, ta dimi se kemi me dhonë përgjëtësi para madhnisë Allahu Gjelle Gjelalu. Allahu na përmirësoft, e na dasht, e na udhëzoft, e na letësoft. Faje tona, mos t'jalojmë I Zotit. Po, faje tona, mos t'jalojmë I Zotit. Zotit e din. Allahu e din. Edhe shqyr që Allahu e din, e na nuk e dim. Falemderit shumë për vëmendje, Zoti ju rujt e qofshin faqe bardhë.